Në qytetin e Elbasanit, presidenti i Komitetit Olimpik Fidel Ylli, së bashku me kryetarin e bashkisë Gledian Latja dhe sekretarin e Federatës së Handbollit Armand Çakalli, morën pjesë në finalet e kampionatit të handbollit për shkollat nëntëvjeçare. Në kampionatin për djemt merrnin pjesë 160 sportistë nga 10 shkolla nëntëvjeçare, të cilat janë përballur mes tyre për të nxjerrë më të mirët e qytetit në handball. Aktiviteti tregon edhe një herë se të gjitha sportet olimpike janë në vëmendje si të Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, po ashtu edhe të pushtetit lokal. President, vetëm në handball kemi gati 140 fëmijë. 140 fëmijë aktiv ndarë në 12 ekipe që bëjnë vazhdimësi, merren me sport, e kanë qef. E kanë hobin e tyre dhe Bashkia Elbasanit bashkëpunim edhe me qendrën kulturore të fëmijëve, nuk kemi ndalur së re, nuk kemi reshtur së mbështeturi të gjitha sportet. Duke filluar tek shahu, duke vazhduar tek kampionatet e fëmijëve, sepse që është tjetër gjë, ajo që edhe ne kemi bashkë si politik, ajo që edhe ne kemi tek klubi shumë sportesh. Vetëm për fëmijët ne kemi pasur një mbështetje të vazhdueshme, si në shah, në basketbol, në volejbol, në ping-pong, në handball, në futbol për çuna, jo për goca, dhe të atë e kemi për të rregulluar vitin tjetër. Kemi një sër sportesh të cilat edhe individuale, edhe kolektive, të cilat ne kemi mbështetur në vazhdimësi me kampionate, me ekipe, me mbështetjen e bashkisë dhe të qendrës kulturore të fëmijëve dhe për menaxhimin dhe mbështetjen e tyre. Kjo është një punë e mirë, kryetar, që ju po bëni, prandaj edhe unë vi shpesh në Elbasan. Edhe takimin e parë, kur kemi filluar ekipet sportive, kam ardhur po këtu, për ta krijuar për shumë arsye, jo se vetëm ministrja, apo i sendomi që është miku im dhe ka qenë president i Komitetit Olimpik, por Elbasani ka pasur traditë. Elbasani ka pasur traditë në futbol, në basketbol, në volejbol, në mundje, në peshngritje, në shumë sporte dhe ne duhet ta rigjallërojmë dhe njëherë lëvizjen olimpike në Elbasan, sepse sporti nuk bëhet në Komitet Olimpik, nuk bëhet asë në federat, sporti bëhet në bashki, sporti bëhet në shkollë. Prandaj unë duhet falenderojmë me zemër ty, që po ndjek rrugën e kryetarit bashkisë Tiranës, ku Tiranën e ka bërë një qendër sportive me aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare çdo ditë dhe kemi aplikuar që vitin tjetër Tirana do jetë qyteti europian i sportit. Ne mendojmë që dhe Elbasani tashmë është bërë një lagje e Tiranës. Unë kam ardhur për 20 minuta nga Tirana këtu në Elbasan dhe ne kemi mundësi që këto aktivitete t'i shtrim edhe në Tiranë për të bërë ndeshje miqësore ndërmjet ekipeve të Tiranës dhe të Elbasanit për të krijuar sa më shumë eksperienca me njëri tjetrin. Prandaj unë jam i gëzuar kur shoh një palestër të mbushur dhe ne po arritëm të bëjmë masivizimin e sportistëve të qyteteve të ndryshme të Shqipërisë. Masivizimi do të na sjellë dhe cilësinë për të ngritur një ekip handbolli model të konkurojnë kategorinë superiore, një ekip basketbolli, një ekip volejbolli, që këto të përfaqësojnë pastaj Shqipërinë në federatë dhe të na vinë Komitetin Olimpik.